duke luftuar influencën e krimit organizuar dhe parave të pista të drogës. Patyshim do të dalemi pak më gjatë në këto në qendrimin e opozitës, por le të ndalemi fillimisht tek synimi i kësaj vizite për të cilët ju ishit këtu në Washington këtë ditë. Po jam i ftuar këtu, jam mirë pritur nga udhëheqësit republikan të Kongresit dhe të Senatit. Kam takuar krerët e komisioneve relevante, komisionit të jashtëm, komisionit të sigurisë kombëtare, një numër të madh senatorësh dhe kongresmenësh të cilët merren drejt për drejt me politikën e jashtme të Shteteve Bashkuara, si dhe bashkëpunëtor të nivelit të lartë të administratës Trump, ku kemi diskutuar për gjendjen në Shqipëri, për zhvillimet politike në Shqipëri, për impaktin që ka kriza politike dhe në veçanti krimi organizuar, parat e drogës dhe influenca atyre mbi procesin politik në Shqipëri, jo thjesht për popullin shqiptar dhe Shqipërinë, por për rajonin tërësi dhe për interesat geostrategjike të Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe dua të ndaj sot nga kjo studio e juaj lajmin e shkëlqyer me qytetarët shqiptar, jo thjesht me protestuesit, të cilët i përshëndes këtu nga Washingtoni, nga kjo studio e zërit Amerikës, por me gjithë qytetarët shqiptar, kënaqësinë e jashtëzakonshme për mbështetjen që kam marrë nga të gjithë bashkëbiseduesit në të gjitha nivelet e administratës Trump, të Kongresit dhe të Senatit, për kauzën e drejtë të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme dhe për betejën e qytetarëve shqiptar për të mos lejuar asnjë standard tjetër përveç standardit evropian dhe euroatlantik në procesin e arsyeshëm zgjedhor. Çfarë prisni ju nga zyrtarët amerikanë? Çfarë ndihmë prisni ju prej tyre ose çfarë mbështetje prisni ju prej tyre për zhvillimet që janë në Shqipëri pasi problemet që keni ju në vendin tuaj besoj ka ardhur koha tashmë që mos e zgjidhin tuajt apo jo? Jo, nuk presim zgjidhjen nga të huajt. Po çfarë prisni? Sepse po të prisnim zgjidhje nga të huajt, nuk do të ishim në këtë ditë të 35 të një proteste pa precedent non-stop. Spari informimin ashtu siç duhet të qendrave kryesore të aleatëve tan strategjik të Washingtonit, Bruxellit dhe partnerëve tan. Sepse për fat keq me investimin edhe të parave të narkomafias shqiptare, është investuar fuqishëm në dezinformimin dhe keq informimin si të publikut ndërkombëtar, ashtu dhe të qendrave të vendimarrjes politike. Prania ime këtu është një prani në vazhdim. Unë kam qenë këtu para disa javësh në rastin e inaugurimit të presidentit Trump. Falë, a vini ju në dyshim mënyra se funksionon qeveria amerikane ka një ambasadë jo të vogël në Shqipëri? A vini ju në dyshim informacionet që ambasada amerikane i jep politik bërësve në Washington? Çështje e komunikimit diplomatik midis ambasadës dhe departamentit të shtetit janë çështje tjera. E kam fjalën për lobistët e paguar me paratë narkomafias shqiptare, të cilët veprojnë në Washington, në Bruxell, në Berlin, në Londër, për të fshehur të vërtetat e hidhura të Shqipërisë dhe për të keq informuar aleatët tanë. Për fat mirë, një nga meritat e mëdha të protestës së 18 shkurtit që vazhdon, është që është qerrur kjo vello e paguar me paratë drogës dhe narkomafias shqiptare dhe qendrat kryesore të politikëbërjes shohin me tronditje të madhe se si nën qeverisjen e Edi Ramës Shqipëria është shndruar në një bazë kryesore të furnizimit të Europës, jo vetëm me marihuanë, por edhe me heroinë dhe kokainë, se si shteti ligjor është zhbërë bashkë me garancitë për liritë dhe drejtat e njerëzit, dhe se si procesi demokratik është azgjësuar, jo nga një parti politike, jo nga socialistët shqiptarë, por nga kriminalët me dëmg të dënuar për vepra të rënda të krimit organizuar, që sot bëjnë ligjin në shtetin shqiptar dhe brenda Partisë Socialiste të Shqipërisë. Megjithatë, ky është një realitet që sot njihet dhe që tashmë njihet nga gjithë dhe konstatohet si problemi kryesor për të ardhmen e Shqipërisë. Këtu në Washington, sikundër dhe në Europë, e ardhmja e Shqipërisë shihet si ardhmja e një vendi në Bashkimin Evropian. Por pengesa kryesore që Shqipëria të antarësohet në Bashkimin Evropian, që të hapen negociatat për antarësinë, diçka që Shtetet e Bashkuara e mbështesin plotësisht, diçka për cilën Partia Demokratike ka luftuar si në qeverisje ashtu dhe në opozitë sot dhe do të luftojë fuqishëm edhe nesër. Pengesa kryesore është kriminalizimi total i shtetit dhe kërcelimi që krimi organizuar dhe paratë drogës përbëjnë për zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Padyshim, konstatimet tuaja mund të jenë mëse të drejta, mëse të sakta, por unë do t'ju pyes për diçka tjetër. Kërkesa juaj për qeveri teknike është hedhur poshtë nga kryeministri, i cili ka theksuar se në zgjedhjet e 18 qershorit do të shkohet edhe pa opozitën. Nëse nuk plotësohet kërkesa juaj për qeveri teknike dhe zgjedhjet zhvillohen në datën që janë dekretuar më 18 qershor, a do të merrni ju pjesë në to? Nuk do të ketë zgjedhje pa opozitën. Dhe nuk do të lejoj as opozita dhe as qytetarët zgjedhje fasad, zgjedhje fars. Më falni, nuk do të ketë zgjedhje pa opozitën? Nuk do të ketë. Nuk e përcaktoni ju? Këtë sa sigurisht e përcaktojnë qytetarët shqiptarë.
dhe qytetarët shqiptar kanë folur qartë me 18 shkurt, po flasin ditë për ditë e natë për natë pa censur nga i sheshi liris. Ata janë pjesa që mbështet ju e qytetarët shqiptar. Nuk do të thoja se Dritan Hila apo Artan Fuka janë militant Partisë Demokratike, po përbën dy emra, po kanë qindra. Shumë të tjerë, me mijëra të tjerë, të cilët nuk kanë asgjë të përbashkët me programin tonë elektoral, por që thonë zgjedhje me krimin. Zgjedhje me krimin pushtet. Zgjedhje pa dekriminalizuar shtetin shqiptar nuk mund të ketë. A mendoni se ka mekanizma Partia Demokratike për të bllokuar zgjedhjet? Sigurisht që po. Cilat janë? Të gjitha mekanizmat paqësorë për të vendosur apo të mos lejuar një proces farsë. Dhe do mlejoni që këto mekanizma ne do t'i shpalosim hap pas hapi. Më fal, letu, në varësi të situatës politike në vend. Korrekt. Por e sigurt të jetë një gjë. Dhe ky është një mesazh i qartë që sot e përsëris nga Washingtoni. Zgjedhje me krimin, zgjedhje me drogën, zgjedhje me Edi Ramën kryeministër nuk do të ketë. Dakord me ju. Do ndalemi teknikisht. Zgjedhja ndërkohë. Ka rëndësi që këtë e them sot nga Washingtoni pas pothuajse në përfundim të vizitës sepse pas kësaj interviste kam dhe dy takime të tjera. Padyshim. Pra edhe një herë të kthehemi. Zgjedhjet janë dekretuar pa janë të ligjshme. Dekretuar nga presidenti për datën 18 qershor. Zgjedhjet mund të organizohen nga institucionet përkatëse, KQZ-ja, qeveria, kushdo që është organizuar me to. Nëse zgjedhjet zhvillohen, a do të marrë pjesë Partia Demokratike në to apo jo? Sigurisht që zgjedhjet mund të zhvillohen. Nuk do të zhvillohen zgjedhjet. Ju garantoj që zgjedhje fasadë, sepse ato nuk do ishin zgjedhje. Por nuk ka, nuk mund të ketë një proces demokratik, votime po. Ka padur 50 vjet votime në Shqipëri, por nuk ishin zgjedhje. Pra kishte. Votime po, por zgjedhje jo. Pasojat janë tjera gjëra, pra votimet mund të zhvillohen. Proces të tillë farsë në Shqipëri nuk ka për të pasur. Ky është zotimi ynë. Pra ju bashkë me qytetarët shqiptar jemi të gatshëm të ndërmarrim të gjitha hapat demokratik dhe paqësor. Pra ju nuk pranoni të thoni që nëse zgjedhjet zhvillohen, ju nuk do të merrni pjesë. Jo, ky është e kam sqaruar një herë mirë këtë. Nuk do të ketë bojkot, por nuk do të ketë zgjedhje të diktuara nga krimi. Unë flas për qendrimin tuaj. Nuk do të ketë zgjedhje, nuk do të ketë zgjedhje se keni unë dorë. Nëse do të ketë zgjedhje. Qoftë nga ato që mund të jenë farsë. Ju do të merrni pjesë apo jo? Në qoftë se ka përpjekje për zgjedhje fasad, Partia Demokratike dhe qytetarët do të bëjnë atë që i takon çdo shoqërie të civilizuar, do të ndalin një maskaradë të tillë dhe do të japin shqiptarëve në një mënyrë apo një mënyrë tjetër zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra, nuk mund të ketë bojkot sepse nuk do të ketë zgjedhje fasad, zgjedhje me krimin. Dhe një herë përsëris është më rëndësi që këtë mesazh e jap sot në këtë ditë të 35 protestës. Pa. Dhe jap këtu nga Washingtoni pas takimeve me krerët më të lartë, me udhëheqësit më të lartë Kongresit, Senatit dhe përfaqësuesve të administratës së Trump. Historia e Shqipërisë në të kaluarën, në këto 20 disa vjet që janë bërë në demokraci me zgjedhje pluraliste, ka treguar se palët shkojnë buz greminës, po e quaj, që këtë zmadhuar, deri në lutën e fundit. Pastaj gjendet një marrëveshje, gjendet një formë zgjidhje dhe situata zhbllokohet. A e shikoni ju një lloj zgjidhje të mundshme përveç kërkesës maksimale me qeveri teknike? Zgjidhja që ne kemi propozuar është zgjidhja vetëm me këto kushte. Mos harroni që për një vit ne u përpoqëm ta zgjidhim këtë me Edi Ramën kryeministër, me këtë koalicion pushtet, duke propozuar paketën e majit 2016, paketën e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, përfshirë votimin elektronik, duke propozuar në korrik kalimin në të njëjtën kohë me paketën kushtetuese për reformën drejtësi, edhe zhbllokimin apo largimin e gjithë pengesave ligjore pikërisht për votimin elektronik, biometrik dhe numrimin elektronik, dhe një sër propozime tjera, të cilat do të adresonin problemin e shitblerjes votës, problemin e kapjes medias, problemin e përdorimit të shtetit në fushat. Me vedije, zoti Rama asgjësoi ditë pas dite, javë pas jave, muaj pas muaj çdo mundësi për të zgjidhur këtë çështje në kuadrin e institucioneve. Dhe 18 shkurti është produkti mbi të gjitha i arrogancës dhe bindjes, do të thoja, kriminale të zotit Rama, se Shqipëria dhe shqiptarët do të pranojnë një proces zgjedhor të kontrolluar nga krimi, aq më shumë tani me pretendimet absurde që ky proces zgjedhor do të zhvillohet dhe pa opozitën. Duhet ju pyes pa për jo, nuk është e vërtet që ne kemi ardhur me kërkesa maksimaliste, ne kemi ardhur me kërkesa të diktuara nga koha, pasi kemi shtëruar çdo mundësi tjetër, dhe është plotësisht e mundur, jo vetëm kaq, por është një rrugë e ndershme edhe për zotin Rama të çlirohet nga klanet e mafias që sot diktojnë qeverisjen dhe emrimet e ministrave, të çliroj Partinë Socialiste, është një oportunitet, është një mundësi për zotin Rama të çliroj edhe Partinë Socialiste nga zgjedhja e krimit të organizuar dhe të jap vendit së bashku me Partinë Demokratike dhe forcat e tjera politike një kabinet teknik i cili do të organizojë procesin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ju përmendët majën e vitit 2016 u keni paraqitur për herë të parë këto
propozimet tuaja për të përmirësuar procesin zgjedhor, ligjin e zgjedhjeve të gjitha me radhë. Megjithatë, ajo që bie në sy është fakti që nga maji 2016 deri më sot, u bë pak a shumë një vit, deri para një muaji, po pothuajse, deri para një muaji ju nuk keni këmbgulur, nëse çështja e zgjedhjeve do ishte kaq problematike, kaq përparësore për Partinë Demokratike, nuk ju kemi parë që të këmbgulni prej kohe për një çështje të tillë kur ju keni në disa herë në të kaluarën në parlament e keni bojkotuar atë edhe për gjëra më të vogla, siç kanë qenë çështjet e konfliktit të interesit të disa deputetëve socialistë që nuk u shqyrtuan nga parlamenti. Pra, pyetja është kjo, pse nuk keni ju, nuk ka këmbgulur Partia Demokratike më përpara me një forcë kaq të madhe për çështjen e ligjit zgjedhor, për çështjen e përmirësimit të kodit zgjedhor dhe dua të kundërshtoj këtë premis. Fakti është që ne i atashuam kushtet për zgjedhjet e lira të ndeshme si kusht për votimin e reformës në drejtësi. Shqiptarët e mbajnë mend dhe arkivat tuaja dhe të medias shqiptare mund t'rregojnë qartë në bisedat e mia telefonike me kancelarin Merkel, me Ishtëvend, sekretarin e shtetit Nuland, me komisionerin Han dhe me personalitetet më të larta që më telefonuan për të më përgëzuar për rolin e Partisë Demokratike në arritjen e konsensusit për reformën drejtësi. Në të gjitha këto bisedat telefonike me ta, unë kam ngritur çështjen e zgjedhjeve të lira të ndeshme dhe kam marrë mbështetjen e tyre. Garancit për mbështetje për procesin e zgjedhjeve të lira të ndeshme. Po në Shqipëri nuk është parë një fushat për këto. Çdo javë në komisionin ad hoc, përfaqësuesit tanë kanë ngritur këtë çështje. Është virtyti i mediave të kapura që i bin tamtameve të qeverisë, të cilat në një mënyrë apo një mënyrë tjetër e kanë zhdukur këtë çështje nga agjenda tyre mediatike në Tiranë. Por e vërteta është që Partia Demokratike nuk ka patur asnjë çështje më të rëndësishme se zgjedhjet e lira të ndeshme gjatë që pas procesit zgjedhor 2015-s, e në veçanti gjatë vitit 2016, duke kulmuar me zgjedhjet e Dibrës, të cilat treguan qartë se jo vetëm qeveria Rama nuk ka asnjë garanci për zgjedhjet, por është kthyer në kërcënimin kryesor për demokracinë dhe për zgjedhjet e lira të ndeshme. Kjo ka informuar aksionin ton politik, i cili, siç e thash, nuk vjen as pak si i papritur, po si përshkallëzim dhe pasi është shtëruar çdo mundësi tjetër. Zoti Basha, ka pasur kritika që kur filluat protestat? Më fal, duhet të them edhe diçka tjetër. Ne kemi bojkotuar parlamentin jo për konfliktin e interesit, por për mos zbatimin e kushtetutës. Pra kemi ardhur në një vend ku kushtetuta dhunohet, rregulloria e parlamentit dhunohet, ligji për dekriminalizimin nuk zbatohet. Nuk mund ta them më mirë se sa senatori Mario Mauro, ish ministri i mbrojtjes së Italisë dhe ish zëvendës presidenti Parlamentit Evropian, kur erdhi në protest dhe tha, nuk mundi kërkosh opozitës, pse bojkoton parlamentin, kur qeveria ka bojkotuar demokracinë. Reforma në drejtësi, si u përgjigjen ju kritikave që janë bërë gjatë kësaj kohë që keni filluar bojkotimin e parlamentit, se protesta juaj po synon të zvaris dhe po vën rrezik reformën në drejtësi. Pasi partia juaj, me ose pa të drejtë, të patë nga ana e imazhit, po merë për si për koston e të qenit shkaktare për mos ngritjen e komisioneve që do të çojnë përpara reformën drejtësi. Ka dy nivele dezinformimi dhe keq informimi këtu. I pari është që Partia Demokratike është kundër reformës drejtësi, kur Partia Demokratike në fakt ka votuar, ka iniciuar ndryshimet në paketën kushtetuese, ka qenë përcaktuese që ndryshimet kushtetuese të ishin të standardit evropian dhe amerikan dhe jo të standardit të Ramës, të Shullazit, të Armando Prengës, të Arben Dokës, të Ervin Roshit, Artur Bushit. Këtu fillon keni miratuar reformën. Na duhen dy emisione ti përmendim të gjithë, por standardet europiane. Po. Dhe ne e fituam të betejë. Me 22 korrik ne e fituam të betejë dhe ju e patë se Partia Demokratike jo vetëm votoi, por ishte e lumtur për këtë betejë të fituar, ndërkohë që dikush edhe fytyra e shprehte pa lumturinë. Çfarë pengon ju tashti? Nuk e shikon reformën drejtësi si një mundësi për të dhënë shqiptarëve gjyqtar dhe prokurorë të pakorruptuar, pengon... por për të kontrolluar sistemin e drejtësisë. Prandaj ai theu një marrëveshje të bërë me prezencën e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që 7 ligjet kryesore, këto 7 ligje kryesore, për të zbatuar paketën kushtetuese, do të kaloheshin me konsensus në opozitën. Më fal, amerikanët, të cilët ishin përgjegjës, amerikanët, të cilët ishin përgjegjës për njërin nga këto ligje, ligjin për SPAK-un dhe BKH-n, e detyruan zotin Rama ta mbante fjalën dhe ky ligj nga këto 7 ligje është kaluar me konsensusin ton. 6 ligjet e tjera janë jashtë standardit dhe garantojnë që Edi Rama sot, apo Lulzim Basha nesër, apo kushdo tjetër, të fusë duar në sistemin e drejtësisë, për mua kjo është e papranueshme. Të bëj një pyetje tjetër këtu, duhet të shajmë. Prandaj reforma në drejtësi zhbllokohet pikrisht, cili është instrumenti. Siç e kemi thënë, zhbllokimi i reformës në drejtësi vjen përmes paktit për qeverisje teknike që garanton zgjedhjet e lira të ndeshme dhe futjes së 6 ligjeve në binar të kushtetutës. Bashkësia ndërkombëtare, e cila ka qenë intensivisht e përfshir, në mënyrë intensive, e përfshir në hartimin e këtyre ligjeve dytësore, gjithë këtyre gjërave që dalin nga reforma në drejtësi.
i ka përshëndetur miratimin e këtyre ligjeve. Nuk kemi dëgjuar nga bashkësia ndërkombëtare që të thotë që Partia Socialiste ka shkelur marrëveshjen që kishte me ju, me bashkësinë ndërkombëtare për të bërë këto me konsensus. Ajo i ka mbështetur, i ka përshëndetur. Atëherë, si mund të pretendohet sot që bashkësia ndërkombëtare njëra palë socialista pas ka thyer një marrëveshje për të cilën njëra palë kryesore bashkësia ndërkombëtare i ka përshëndetur këto ligje. Nuk bashkësia ndërkombëtare është një term shumë i gjerë. Ambasadori amerikan ambasadori amerikan në Tiranë ka mbështetur qartësisht shqetësim disa prej shqetësimeve që ne kemi ngritur. Ka ofruar rrugë praktike të zgjidhjes tyre. Me që jemi shtetet e bashkuara të Amerikës, po flasim për një nga përfaqësuesit e komunitetit ndërkombëtar. Ai vetë ka ndihmuar që ligji për spakun BK-n të kalonte me konsensus. Gjashtë ligjet e tjera kanë kaluar pa konsensus në opozitës. Pse? Sepse Edi Rama donte ta përjashtonte opozitën nga ato ligje që të kontrollonte sistemin. Këto janë faktet, këto nuk janë çështje opinioni. Sot tani të vim tek fakti tjetër. Edhe sikur sot opozita ishte në parlament, ligji për vettingun nuk zbatohet dot. E dini pse? Se kanë futur durët dhe kanë bërë një rrëmuj të papar. Në përpjekjen e tyre për të kapur drejtsinë. Më fal, ligjet tash kemi tash ju e kundërshtuat në gjykatën kushtetuese, e kundërshtuat Komisioni Venecia sa dha mendimin e tyre. Pra, u ezaurua nuk do të pranojmë kurrë, jo, nuk shtërohet kurrë procesi politik. Kurrë nuk do të pranojmë ne drejtsinë. Procesi i kundërshtimit të ligjeve në instancat. Po shumë mirë, po ne jemi parti politike, ne jemi avokat. U ezaurua. Ne jemi sigurisht. U ezaurua. Po, dilim mbi ligjet. Jo, nuk dalim mbi ligjet. Për desa miratuar. Absolutisht, nuk dalim ne mbi ligjet. Ne shprehim vullnetin politik. Ne na përjashtuan nga ky proces. Në momentin gjykata kushtetuese vendos po, ne na përjashtuan nga ky proces. Dhe në qofë se na përjashtuan këtë proces, duan ta bëjnë pa opozitën, urdhëroni ta bëjnë pa opozitën. Por kjo nuk ishte ideja 22 korrikut, dhe as ideja partnerëve tanë. Se po të ishte pa opozitën, e bënin siç e donte Rama. Dhe Rama e don drejtsinë për Shullazin, e don për Akmarin për drejtësi, e don për Prengën, e don për Ndokrën, e don për qytetarët shqiptar. Duhet kuptoni që ne këtu jemi në një mision kombëtar për të mbrojtur jo thjesht nga qeverisja aktuale, po nga çdo qeveri që diktoi sistemin e drejtësisë, se kjo e çon Shqipërinë 27 vjet prapa, ku qeveria dhe gjyqtarët ishin një. Një nga themelet e shoqërive perëndimore është që gjyqësori është ndarë nga qeverisja. Pse? Sepse duhet hetoj dhe qeverin pra. Duhet hetoj lidhjet potenciale të qeverisë me krimin, duhet hetoj korrupsionin qeveritar dhe kështu siç e ka bërë Rama, e ka bërë pikrisht që ai vetë dhe bashkëpunëtorët e tij të akuzuar, jo vetëm nga opozita, por edhe nga faktorët ndërkombëtar, për lidhjet me krimin, po, për drogën, të jenë mbështetur, i kanë mbështetur gjithë ato ligje. Ka dhënë fjalë për shëndetin e ligjit. Faktorët ndërkombëtar kanë mbështetur procesin e reformës në drejtësi. Absolutisht jo, nuk është e vërtetë. Sepse do ishte pamundur dhe jo etike, më fal. Faktorët ndërkombëtar po e bën ju thirrje të shkojnë në parlament për të ngritur komisionet. Po, pra, faktorët ndërkombëtar komisionet. Më fal, jo, tjetër gjë. Faktorët ndërkombëtar pra ju ka thënë ju shkonin në parlament, votonin ngritjen e komisioneve, pastaj vazhdonin protestën. Pra, ligjet i quajnë të mirëqëna, i quajnë të miratuara të. Po, mund të quajnë mirëqëna shumë gjëra. Ato mund të quajnë mirëqëna që dikush mund të quajë mirëqëna ndaj ligjeve. Dikush mund të quajë mirëqëna që Shqipëria po ecin reformat. Po nuk ka kushtime ndaj ligjeve. Ta mbajmë pak këtu. Dikush ka ardhur në Tiranë dhe ka thënë Shqipëria po ecën përpara. Këti dikush do t'i themi dy gjëra. Ose nuk i di faktet dhe është mirë ti marrësh, ose po besoj komision ose komuniteti ndërkombëtar di faktet jo, se ka qenë vetë përfshirë. Po flas për persona të caktuara, po flas në tërësi, duhet kemi parasysh se ne tani jemi 2017. Nuk mund të trajtojmë shqiptarët si dele. Ata që thonë që Shqipëria s'ka probleme, kur Shqipëria është sapo doli këtë javë Departamenti i Shtetit me raport dhe tha do ta rifusim Shqipërinë në listën e zezë të pastrimit të parave, sepse është kthyer në vendin kryesor të prodhimit të marijuanës dhe është kthyer përsëri në vend tranziti për heroinën dhe kokainën. Dhe korrupsioni është rampant, nga widespread shkojnë rampant, si mund t'ia përkthejmë qytetarëve shqiptar që nuk flasin anglisht, atëherë ne nuk mund pretendojmë që Shqipëri gjërat janë normale. Absolutisht. Dhe duke mos pretenduar këtë, duhet patjetër të ndërmarrim veprime konkrete. Kjo është detyra jonë, se ne jemi analist. Opozita është alternativa. Dhe alternativa e shqiptarëve po propozon këtë rrugdalje. Qeveri teknike dhe zbatim të reformës në drejtësi sipas përcaktimeve kushtetuese të 22 korrikut, jo sipas skemave të Edi Ramës dhe Emiliano Shullazit me shok. Kaq e thjesht është. Dhe këtu nuk lëvizim ne. Dikush që nuk e di mirë, ti shohë mirë faktet. Kush e di këtë dhe prapse prap thot votoni një apo veproni sipas një reforme e cila në vend që të çojë kriminalët para drejtësisë, i ndihmon të dalin nga burgu, siç kanë dalë këtë muaj, atëherë këtij personi themi e ke gabim zotri apo zonj, ne do të vazhdojmë këtë rrugë sepse interesi ynë është interesi qytetarëve shqiptarë. Zoti Basha, faleminderit. Faleminderit.